Falje, ishte gabimi im, kërkoj falje. Edhe një herë, përshëndetje të gjithë të pranishmëve në sallë. Përshëndetje të gjithë musafirëve të cilët janë në sallën e pritjes, faleminderit shumë. Përshëndetje të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës. I nderuari kryetari i trupit gjykues, të nderuar anëtarë të trupit gjykues. Në fund të gjykimit tim, Po ju drejtohem për të theksuar një pikë të vetme, por të jashtëzakonshme prej rëndësie. Gjykata duhet me çdo kusht të mbrojë drejtësinë, të vërtetën dhe paanësinë. Kjo nuk është thjesht një detyrë ligjore, është kontributi i saj i madh dhe trashëgimia që do të mbetet prej kësaj gjykate. Ky është edhe shkaku pse iu bashkova atyre mijëra grave dhe burrave që u rreshtuan në radhët e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës për lirinë e Kosovës. Dhe pse i kam shërbyer gjithë jetën time vendit tim, që çdo qytetar të gëzojë drejtësi dhe që bota ta njohë të vërtetën për kombin tonë. Edhe në momentet më të errëta, nuk e humba kurrë besimin se e drejta, e vërteta dhe liria do të triumfonin. Kam besuar gjithmonë se populli i Kosovës, si çdo popull tjetër në botë, kishte të drejtën e patjetërsueshme për të jetuar në liri dhe me dinjitet. Kam besuar se vujtjet do të merrnin fund dhe se drejtësia do të vinte edhe nëse me vonesë. Në njëjtën kohë, kurrë nuk kam besuar se dhuna, urrejtja apo hakmarrja mund të jenë udhërrëfyes të ndershëm. Ato shkatërrojnë shpirtin e një populli, jo vetëm të viktimës. Urrejtja është vetëm një formë tjetër e robërisë. Liria nuk mund të arrihet përmes padrejtësisë. As paqja nuk mund të ndërtohet mbi krim. Një kauzë e drejtë nuk mund të mbrohet me mjete të padrejta. Ky nuk ka qenë vetëm një parim teorik për mua, por një bindje e thellë morale që ka udhëhequr secilin veprim timin. Familja ime dhe unë kemi jetuar nën persekutim të vazhdueshëm të shtetit serb. Ky nuk është përshkrim abstrakt, Është një realitet konkret i cili e ka prekur secilin anëtar të familjes sime, por edhe mbarë popullin tim. Burrat, gratë, fëmijët, pa përjashtim, përballeshin çdo ditë me padrejtësi, frikë dhe pasiguri. Unë e di çfarë do të thosh të jesh i pambrojtur. E di çfarë do të thosh të jetosh nën kërcënim të vazhdueshëm. Kjo është një përvojë që nuk ia dëshiroj askujt. Por më mësoi edhe një të vërtetë thelbësore, në padrejtësi, njeriu duhet të ruajë integritetin moral dhe vlerat themelore të humane. Disa mund të pyesin, a janë vetëm fjalë këto? Apo janë pasqyruar edhe në jetën dhe veprimet e mia? Përgjigja ime sot është e qartë, jo vetëm në fjalët e mia, por mbi të gjitha në provat e paraqitura para kësaj gjykate. Pas dekadash hetimesh, dokumentesh dhe dëshmish të panumërta, nuk ka asnjë provë që të tregojë se kam kryer ndonjë krim. Nuk është provuar asnjë veprim i kundërligjshëm nga ana ime. Kjo nuk është çështje interpretimi, kjo është çështje fakti. Sa i përket pjesëmarrjes sime në luftë, ajo nuk ka lindur prej dëshirës sime për konflikt. Si i ri, kam dëshiruar edhe unë një jetë të thjeshtë, të jetoja në vendin tim me dinjitet, në paqe me familjen time. Kam qenë student kur u shfuqizua autonomia e Kosovës dhe universiteti u sulmua prej forcave serbe. Kam marrë pjesë në aktivitetet paqësore për mbrojtjen e të drejtave tona themelore. Por, gjitha këto të drejta na janë mohu. Autonomia e Kosovës u hoq, ne studentët u përjashtuam nga konviktet dhe fakultetet, edhe profesorët tanë u përjashtuan të gjithë. Populli ynë u privua prej mundësive më elementare për të jetuar si qytetarë të lirë dhe të barabartë. E vërteta asaj çfarë po ndodhte tashmë dihet botërisht. Serbia edhe Sllobodan Millosheviqi kërkonin kontrollin mbi gjithë popujt e Jugosllavisë. Kjo tendencë çoi pastaj në epokën e luftrave dhe urrejtjes të ish-Jugosllavisë që çoi drejt shkatërrimit edhe vetë saj. Në fillim të viteve 1990-ta, unë jam largu prej Kosovës. Ka qenë një largim i detyruar, por edhe një mundësi për një jetë ma normale, për një të ardhme të ndërtuar mbi dije dhe përparim. Por, ndërsa unë jetoja në një vend të lirë, vendi im po përjetonte vujtje të thella në robëri. Gjendja në Kosovë u shndërrua në mohim dhe përjashtim shumicës. Pas marrëveshjes së Dejtonit, shqiptarët në Kosovë si shumicë kanë mbetur fare të përjashtuar. Nuk mund të jetonin lirshëm, por vetëm mbijetonin nën kanosje, kërcënim edhe represion. Në fillim të vitit 1998, unë isha në Universitetin e Friburgut në Zvicër, kur ndodhi masakra e Likoshanit. Ishte një tragjedi e randë dhe mizori që nuk duhej të kishte ndodhur kurrë në Kosovë. Tragjedia në Prekaz me 5, 6, 7 mars 1998 nuk ka qenë një akt i izoluar, por vazhdim i masakrave të kryera prej forcave serbe. Akte të tilla terrori tejkaluan frigën normale të popullit thjesht dhe drojën e intelektualëve dhe politikanëve në Kosovë. Terrori dhe masakrat, si ato në Srebrenicë, kishin fillu me ndodhë edhe në vendin tim, në Kosovë. Nuk mund të qëndroja indiferent, ndërsa populli im po përballej me shkatërrim. Për mua jeta kishte kuptim vetëm nëse populli im mund të jetonte në liri. Prandaj jam këtu në Kosovë. Jo si ushtar i trajnuar, por si një individ ende në studime. Jo me urrejtje, me bindje. U ktheva sepse ndjeva detyrim moral ndaj vendit tim. U ktheva sepse nuk mund të qëndroja indiferent ndaj vujtjeve të popullit tim. Synimi im ishte i qartë. Të kontribuoja për lirinë dhe drejtësinë e popullit tim, por mos t'i bëja askujt padrejtësi. Kam parë se këto mujt e fundit në këtë sallë, se sa lehtë disa e nënvlerësojnë vështirësinë e ndalimit të një konflikti dhe arritjes së paqes. Por historia na mëson se ata që vendosin paqe, shpesh përballen me pasoja. Dhe duke parë realitetin e sotëm kur bota ka aq shumë Nevojë për paqe, është e qartë se në ajo nuk arrihet gjithmonë lehtë. Dhe për ta ruajtur atë, shpesh është edhe ma vështirë. I nderuar trup gjykues, krijimi i kësaj gjykate dhe funksionimi i saj deri më sot është një rezultat i një debati të gjerë në vendin tim. Por, mbi të gjitha, ajo që duhet të mbizotërojë prej saj, është drejtësia dhe paanshmëria në gjykimin e të vërtetës dhe realitetit objektiv në cilin kemi vepruar ne. Unë qëndroj në këtë proces me bindje dhe besim se e vërteta nuk ka arsye të ketë frikë nga drejtësia. Dhe se drejtësia mund të vonohet, por nuk mohohet kurrë. Kam vepruar me këtë bindje. Kam jetuar me këtë bindje. Sot këtu para jush qëndroj me këtë bindje dhe me siguri mund të them, unë e di kush jam. Unë e di çfarë kam bërë dhe çfarë nuk kam bërë. Veprimet e mia kanë qenë njerëzore dhe ligjore. Ndërgjegja ime është e pastër, historia ime është transparente. Tani çdokush mund ta shohë atë edhe në këtë proces gjyqësor. Duke mbyllur fjalën time i nderuar trup gjykues, me respekt për secilin në këtë sallë, edhe jashtë saj, edhe pse mund të mos pajtohemi, duhet të theksoj, ne të gjithë jemi qenie humane, me prirje dhe mendime të ndikuara nga ata që na rrethojnë dhe ambienti ku jetojmë. Besimi im tek e vërteta dhe drejtësia mbetet i palëkundur dhe dua të besoj fuqishëm se në vendimin tuaj do të mbisundojë vetëm e vërteta, paanësia, drejtësia edhe ligji. I nderuar trup gjykues. Duke qenë se dje ka qenë dita e pavarësisë së shtetit tim, kam vetëm një përshëndetje në fund për gjithë qytetarët e vendit tim. Urime pavarësia, ta gëzoni qytetarë të Republikës së Kosovës lirinë. Zoti e ndihmoftë Kosovën dhe njerëzit e saj të mirë. Në fund kam dëshirë të bëj edhe një përshëndetje të veçantë për familjen e një miku tim edhe mbrojtësi të cilin sot nuk është mesin tonë, Andrew Strong. Në njëjtën kohë dua të falenderoj edhe ekipin tim mbrojtës për profesionalizmin e tyre dhe sinqeritetin në mbrojtjen time. Ju faleminderit gjithëve.